Mirë kthemi në studio në përfundim të kësaj Egnatia Partizani, ndoshta një nga ndeshjet më të bukura që ka prodhuar ka bisedë superiore për mënyrën se si shkoi fitojnë vendasit, kryesuesit e kësaj gare 2-1, tre gola momente, raste jam në studio me Suleman Starovën dhe Nevil Deden, do të flasim pikërisht për këtë që prodhoi një ndeshje e tillë që mban Egnatian me 57 pikë, 6 pikë distancë shkëputur nga Vllaznia e vendit të dytë, Partizani mbetet me 48 pikë. Starova, një ndeshje me gjithçka brenda, një menu që i pati të gjitha. Indeshe, po, si fillim Egnatia, them që blindon vendin e parë, që ka meritu deri në ditën e sotme, pasaj ndeshe, pasaj prove generale, edhe tregon se është disa hapa për para gjithë kundërshtarëve tjerë. Do i diskutojmë pastaj edhe më mënyrë zgjerume. Po, unë do thoja që ishte një ndeshe tërheqëse, që i kishtë gjitha brënda si shtatë dhe ju, përfshia dhe shumë gabime, sidomos në fazë defensive dhe dyja skuadrave, e fillon takimin e Egnatia me disa gabime në minutat e para, por që nuk e pëson nga këto gabime, ndërsa është Partizani që e pëson nga gabime të mbrojtje, dhe them komplet kraju djatë, duke fillu që nga Dzekoli edhe Keko, dy lojtarët që janë kërkim për të themi lojtarë që vinë nga Stoli, ndryshe nga Egnatia, që lojtarët e Stolit që vinë nuk bëjnë dallime titullarët, edhe më pas Egnatia reagon mirë, sepse nuk dëshkohet nga gabimet e përsisht fillimit, dhe krijon ka një kronik më të pasur. Por anën presionin në fund, pas 2-1. Pa, jemi ke pjesa e parë. Jemi ke pjesa e parë. Në pjesën e dytë është përsëri Egnatia që fillon me rast goli dhe ka një periudhë relativisht gjatë që Egnatia krijon luan më mirë dhe krijon raste dhe Partizani fillon të përgjigjet pas ndryshimeve që bëri tani në pjesë dytë dhe me atë rastin që minutën e 82 fillon pastaj që filloi Partizani të krijojë rast për gol, bëi dhe golin me skuqën edhe që ta bëjë emocionuese lojën deri në fund fare deri ke shtesa. Kështu domethënë një kështu e përgjithshme. Nevil, një 2-1, le themi 3 pikë që konfirmon Egnatia në atë pozicion të deritanishëm, një lloj revanshi edhe për finalen e Superkupës, sido që të jetë, le themi diferencën e bëri pjesa e parë. Ku Egnatia e kapi Partizani, ndoshta në çdo moment çka detyroi dhe shenjë të bëjë ndryshimet e menjëhershme. Jemi sinqert, mendoj që Egnatia meritoi fitoren totalisht. Pavarësisht dinamikës apo historisë që mori ndeshja në fund. Sepse kur Partizani shënoi 2-1-shin, topin e zotrimit kishte Egnatia dhe fal lapsive të mbasë dhe të Skukës, ata rihapën ndeshje. Mendoj që Tetova ka qenë i qetë gjatë sa jave, ka i qetë në kuptimin që minimalisht ai mendonte që Partizani mos vinte ta godiste në Rrokëzhin. Dhe të ngushtonte diferencën dhe të jepte një impuls psikologjik kundërshtarit. Dhe një nga arsyet që ndoshta bën dhe si pyetje, Aleksi në treshën në qendër të mbrojtjes, donte të ishte gjithkohon safe. Vuajti, ajo që tha Starova, është fakt. Vuajti 10 minuta e para, në disa nisje të shpejta, po pastaj gjithçka u stabilizua për Egnatia. Dhe ajo që përmenda në fillim, mendoja që Partizani do t'i falte pak fushë Egnatis, ndodhi e kundërta. Egnatia e goditi 2 herë në kundërshtim. Te këto dy golat ka cualitet shumë brënda, si Fernando, si Ndreca, për dhe Golashnusi. Montenegro. Por është e papranueshme që të nisët dy lojtarë kundër 5 apo 6, në një gjatësim mbi 6-7 metra, pavarësisht cilësive që ka Fernando, dikush do të bënte minimalisht një fall taktik në 2-3 kontraste që ta kishë. Unë mendoj që është i fitore merituar e Egnatias, besoj që edhe trajneri Shejk për mua ka marrë përgjigjet e duhura, pra i ka mbaru koha e çdo prove apo info që ai do të marri për lojtarët dhe besoj që mbyllja e ndeshjes janë lojtarët titullar të Shehit. Duke futur brenda këtu në një ditë jo të mirë sot Maget, ndoshta Atanaskovsi mund të ketë pasur një problem, ndoshta edhe fizik, ne nuk e dimë atë. Gjithat janë për të dëgjuar. Ndoshta edhe për të dëgjuar. Sërva, ku bën diferencat në fushë? Çfarë përcoll edhe kronikën e asaj shoqëruar edhe me komentin, ku bën diferencat në fushë të lexuara taktikisht? Diferenca kryesore që unë them që blindoi vendin e parë, edhe që është disa hapa përpara të gjithë kundërshtarëve të tjerë, Egnatia është që mënyrën e lojës nuk ka probleme për
ke skemat ose ke mënyra loje, sepse është një loje e Gnatis në vazhdimësi e mirë, bën diferenca sepse me gjithë mungesat e lojtarëve titular, qoftë një nga qendra, po themi Gjemajli apo Delysa, janë tre për dy vende, ose pam sot Aleksin tha dhe Neviri që u kthyn treshe, se është lojtar universal, po dhe mungesa Spajiu të lojtar titular, diferencën e Gnatia e bën sepse të gjithë lojtarët e tjerë, duke filluar që nga Zenullau, çohë ku të dush në skem, të Lun, apo Amada, apo ai Fernando, Ameta, po dhe Rama, po them gjithë lojtarët e tjerë që janë gatshëm që aktivizohen, nuk bëjnë diferencë me lojtarët që luajnë me titullarë, dhe kjo është një avantazh i ndjeshëm i Gnatis me të gjithë skuadrat e tjera. Pra e ka një skuadër të plotësuar, dublume postet dhe e tregoj dhe sot, me 3-4 mungesa nuk e ka problem, nuk që donë. Ndryshe Partizani, direkt me Partizanin, ku nuk lu në Adroj, lu në Keko, po ka probleme, më falin, nuk lu Adroj me gjithë një nga këto dilemat që ka treneri për lojtarët e sulmit, cilë nuk për japin përgjigjet, dhe tregon që lojtarët që vinë nga Stoli, e bëjnë me dhimbje koke trenerin, që është në kërkim të formacionit për Final Four, tash. Të gjithë ato lojtarë që hyn sot, nga Aldroi që është titullar, bëri diferencë kur u fut, apo jo, me Gjilprim Taipe, me Mba, me të gjithë tregojnë që edhe pse kanë tregu dobësi dhe shej është kërkim për të zëvendësuar me lojtarë më të mirë, po ato nuk japin përgjigje pozitive, kështu që do të kthehet prapë. Dhe prandaj them që është një humbje kohe. Kjo është hapat para që ka Ignatia me gjithë skuadrat e tjera. Hapat para. Do të drejtohem me të njëjtën pyetje. Ne vil pak a shumë se i ceket. Diferencat ku ishin dhe pse reagoi Partizani shumë vonë? Priti vetëm një gol, ndoshta në aspektin moral, se ti jep gjithmonë moral në 2-0 kur shkon 2-1. Sepse më pas duket sikur presingu i Partizanit ishte shumë i madh dhe porta e Ignatias rishkiti në atë rrezik për 2-1. Po të shikoj e storin e Partizanit, ku brënda filloj me Mehmetin, dhe pastaj me Rahë, Mbas, Kuka, Taipi, Hadroj, deri ke Sembene që ka filluar titullar në Kupat e Europës Partizanit, besoj që shej i ka zgjidhjet brënda. Problematika e madhe dëmtimeve, gjatë gjithë këti sezone e ka shoqëruar, dhe nuk kam pas kur kohën për konfigurimin e duhur. Mendoj që nga sot, duke pa morë infot e duhura dhe besoj që tani ai ka çdo gjë të qartë në kokën e tij se kush janë ata që do ta nderojnë për Final Four. Shkojmë me Julin, e shoh me trajnerin e Partizanit Orges Shehi. Po Jul. Po Gert, me trajnerin Shehi çfarë nuk shkoi sot në skuadër? Një mungesë përqendrimi apo një predominim më i madh nga ana e Ignatias? Këtë predominim nga ana e Ignatias mendoj që ta heqësh sepse nuk është pyetje, sepse nuk na dominoi e kundërshtari. Për mendimin tim, komplimentet çunave, kam bëjë ne që pjesë të partë mirë, por kemi ndëshku vetën me dy gola që kemi marë, dy gola komplet të evitueshëm, sepse dinim që kundërshtari nisë tranzicion dhe aty duhet të ishim afër, ose e fundit fare mund të bëni fall taktik. Dhe edhe goli pari, mos koordinimi mirë i mbrojtësave, kurse pjesë të dytë kemi bëjë ne që të mirë, kemi ushtru presion, kemi bërë dy zëvendësime lojtarët e krahëve për të shtynë krahët dhe për të qenë efikas, futëm dhe Skukën, pastaj futëm dhe Mban, por edhe rastet i kishim, nuk arritëm që të barazonim ndeshjen, edhe për shkak të atyre dy goleve tash që bëm vetvrasje në pjesën e parë që i morëm, dhe është e vështirë pastaj, por mos përmend raste të tjera pastaj që janë diskutueshme. Po, Starova, është ne Degesi, pas kësaj, le themi, takimit, kësaj provës generale, në prak të Final Four, me ndryshimin që ju keni ambicet edhe të momentit për të kalu Vllaznin, për të pasat avantaj që e dim gjithë që ka organizimi Final Four-it. Pyetja ime është, a jeni në kërkim të formacionit bazë, s'po merrni përgjigje nga disa lojtarë dhe edhe ne s'po e dallojmë formacionin që do përballeni pra me këto objektiva afat shkurtër dhe sigurisht ajo finalja në Final Four. Tani deri gjatë saj kohë ne kemi qenë kushzum, dhe nuk është se kanë qenë gjithë lojtarët në skuadër. Dhe po ta shohësh, pjesa dërmuese është bazë. Është bazë që kaluhet shumicën e ndeshjeve, janë disa elementë që kërkojmë
t'i fusim dhe t'jemi dhe t'qartë aty. Ta është për herë të parë, sot ishe gjithë skuadra e plot. Dhe sigurisht që duke marrë dhe edhe indicë nga disa individ veçantë që bëjnë mirë, performojnë mirë, arrinë ndryshojnë ritmin e ndeshjes, atëherë edhe ne pastaj do të në fazën këtë fazë delikate, do të kërkojmë që të fusim më të mirën dhe unë mendoj që do të vazhdojmë me këtë grind dhe me këtë dëshirë, sidomos në pjesën e dytë. Neville. Yes, besoj që një nga evidentimi kryesor që ti bëre, falja dy golave, pyetja ime aty konsistonte paraprësisht. Pritshmëritë që ke pas për këtë ndeshje dhe atë që ke punuar që e lodh gjithë javës bashkë me çunat. Kush është gjëja që të mërziti më shumë përveç gabimeve që u falën golet? Unë mendoj që ne edhe pse kundërshtari u rreshtu me tre, kemi bërë një analizë sot dhe edhe para ndeshjes kemi gjetë videot kundërshtarit kur është vendosur me tre. Edhe kishin porosit veçantë, sidomos me ndrecën që shtyn lart, edhe pastaj kur shkon ke zona 3, fut vetëm topin në zonë. Edhe në rinisën e kundërshtarit, që për mendimin tim goli i dytë është komplet i evitueshëm, sepse ne jemi shumë vetë aty, nuk arrim që të ndalim kundërshtarin dhe për këtë më vjen më shumë keq, sepse lojtarët derdhën dhirrës, u munduan, por që të marrësh dy gola është shumë e vështirë pastaj që të kthesh ndeshjen. Shej, më bëri përshtypje që the pak më përpara, bëm vetvrasje pjesën e parë me pësimin e dy golave, më thua nëse jam korrekt. Pak të në mos ta deformoj atë që the. Në lidhje me... Okej, atëre kjo vetvrasje erdi si pasoje mungesës për qëndrimit, apo mungesës përvojës prej disa lojtarëve atje? Tani ne, sigurisht që kemi repart me disa lojtarë të ri, loja e futbollit është lojë gabimesh, gjithë gabojnë, edhe pse mund ta interpretoni më mirë edhe lojtarët vet kur shohin që ajo ndodh ose edhe aty në fush janë të mërzit me veten, por është lojë gabime. Unë thash, kemi marr dy gola, kemi marr golin e dytë kur kishim ne kontrollin, kemi marr golin e parë kur ishim ne më kërkues dhe po shkonim ne tek zona e kundërshtarit. Kemi vujt pak me top 70 metra gjatë për një mungesë përqendrimi ose mungesë leximi, kundërshtari na u zhvendoste nga presioni që ishim lart dhe me goditjet e portierit 70 metra gjatë dhe na u nisin ato ansul. Kto janë gabime që ndodhin, por thash, lojtarët janë njerëzor dhe duke qenë njerëzor gjithë do bën. Dhe më bëri përshtypje edhe ndrimet e menjëhershme sa filloi pjesa e dytë, çka do të thotë që nuk more përgjigje nga ton pjesën e parë. Tani thash, unë nuk po shtynim me krahat shumë, ishim shumë poshtë, edhe pse disa lëvizje edhe wingrat po i bënin jo në kohën e tur, kërkonim që shtynim lart. Dihet që Buxhela është shumë efikas në zonën e kundërshtarit. Futëm antin që edhe pse rrezikuam adrojnë, sepse ka qenë i dëmtuar edhe për shkak të kësaj nuk e filloi nga fillimi, dihet kualiteti i tij dhe futëm dhe Skukën. Duke qenë gjithmonë i afër, por gjithmonë tek zona aty që çdo rast ta shfrytëzoj. Ishin tre ndrime që mendoj që na dhan tjetër ritëm, tjetër marsh loje, tjetër lëvizshmëri, gjë të cilën edhe rrezikshmëria ishte më e madhe dhe mund të barazonin ndeshjen. Faleminderit Gesi, sukses e nvim, faleminderit. Ishim me Orges Shehin, trenerin e Partizanit, që gjithsesi nuk e pranoi predominimin e kundërshtarit sot. Jo, ka drejtë ato që thotë. Sa që ndronë pra në këtë prisë. Konkretisht, për shembull, trajneri nuk ka analizën vetë me skuadrën. Jemi ne ato që themi që ka gabu ai Xekolli, ka gabu në rastin e parë se mund të bënte një faul taktik, ka drejtë tani kur thotë nga një tranzicion, ngrushton portierin dhe merr gol skuadrën e Partizanit. Po ai nuk mund thot këtu që stonoi edhe Keko me gjithë krahut gjatë i Partizanit dhe sigurisht pastaj është e drejtë që kur ti goditesh dy herë, ë, ke shumë vështirë që të reagosh. Kështu që unë mendoj se edhe pse e bëra pyetjen, mendimi im është që Partizani është në kërkim të formacionit, sigurisht që dihet që Adro është një lojtar formacioni, pra do jetë ai dhe jo Xekolli fillimisht është lojtar i ri. Ka shumë lojtarë që janë pikë tu për formacion, por mendoj që dilemat janë duke filluar që nga lojtari sulmues i pari, pra roli midis do jetë Bicuka, do jetë Mba, dhe sigurisht kush do zëvendësoj Skukën, sepse Keko sot tregoi që nuk është akoma.
Pra, në kohë kur kundështari ti Egnatia sot e ka formacionin e ka stabilizum, po stabilizon dhe njerëzit që ka të gatshëm, kjo është diferenca në ndërmjet të dy skuadrave, pa duke përfshirë dhe diferencën që ka Egnatia dhe me skuadrat e tjera, pikërisht nga ky avantazh që ka. Nga ky avantazh. Mirë, shkoj me Julin prap, e shoh me trajnerin kryesues, po Jul. Tani me trajnerin Tetova, urime për këtë fitore, me sa duke çuna ta bën dhuratën me rastin e ditëlindjes. Çfarë përgjigjesh morë sot nga Egnatia? A ishte kjo skuadra që keni kërkuar javë pas jave? Mendoj ishte një final four, vini me tre mungesa, por besoj edhe ato djemt që i zëvëndësun çunat në fushën e lojës, arritën më së miri gjatë gjithë 90 minutit. Kjo ishte ajo gjithë ajo sakrifica që kishim bërë ato 8 neshe me rezultate jo të mira për një ndeshje që na duhet. Të paktën ashtu siç e kishim cilësuar neve si një final four. Çfarë dallon këtë Egnatia në raport me rivalet e tjerë në kampionat përveç pikëve dhe renditjes në tabelën e klasifikimit? Atëherë mendoj që po t'i shohim me statistika që nga fillimi i kampionatit e deri tani ne jemi prodhues gjatë gjithë kohës. Por sot nuk e shfaqim gjatë gjithë 90 minutit, ishim me dy tablo, për vetë faktin sepse edhe rezultati 2-0 ta bën këtë, jo që e kërkova unë si trajner, por mendoj që çdo gjë shkoi më së miri me fitimin e 3 pikëve. Okej, ecim në studio. Neville. Liro, ta gëzosh edhe ditëlindjen, pastaj edhe urime për fitore. Grazie, kapitan. Ne jemi te Nevili, me gjitha dhe gracia shkon edhe për studion. Ja vlejti gjitha të prova që ke bërë edhe shumë fjalë që ke mbajt në kurriz, dhe më thënë që t'ingranojt gjitha qunat që sot u bën bashkë. Po, ja vlejti Nevili si që thash, sepse kjo ishte tamam si një mini final four. Unë e kisha përgatit ndeshin gjatë javës për dy rezultate, sepse edhe për faktin, sepse mungesat ishin tre, janë shumë për ekipin faktikisht, por mendoj që, ja, kjo ishte ajo ndeshje që mungon një lojtar dhe është tjetri i gatshëm, gjithë kjo sakrifica e ka vlerë. Ma do që e pyetjen për punën e Aleksit, po isha i bindur që e kishe sakrifiku ose t'ishe safe me dy rezultatet. Sa të rëndësishëm janë Spajil dhe Gjemali sidomos për ekipin? Atëherë, eksperienca Gjemajlit dihet në mbrojtje, i ka gabimet po themi me pikatore në mbrojtjen tonë, sepse edhe vetë nga niveli ku ka ardhur, që ka luajtur. Spajiu pastaj dihet tek pjesa lartë, por normal që unë kam çdo lojtar shumë të rëndësishëm për skuadrën. Starova. Sigurisht dhe këto të dy. Edhe unë gëzuar ditëlindjen dhe shumë vite të lumtura e para. E dyta urime për blindimin e vendit parë që e keni merituar gjatë gjithë këtij kampionati. Faleminderit. Më vazhdoni të konfirmoni që jeni skuadra e mirë që luni, skuadra më e mirë në kampionat, që luni sulmin gradual, lojën pozicionale. Sot më keni pëlqyer shumë edhe në tranzicionin e shpejtë. Pyetja ime është duke e referu fillimit të lojës me disa gabime në mbrojtje, por edhe golit që nuk nga Partizani, po nga gabim nga mbrojtje. A mendonë se ju duhet punë për t'i eliminu këtot meta? Pa tjetër që kemi bo gabimet, sidomos në fraksionën e parë, 10-12 minutat e para, kemi pas, ndoshta kjo vjen dhe nga motivimi i tepërt, Por edhe Partizani, forma e presingut ishte shumë e mirë gati në 3-4 dhe edhe më lartë akoma. Por mendoj pastaj duke bërë lëvizje ose ndrim pozicionesh, ndrim zonash të lëtarve, sidomos aty në mesfush, mendoj pastaj që çdo gjë pjesën e parë foli për neve. Jo, i kërkova pjesën e dytë. Në mënyrë absolute që ju reaguat më pas edhe ju krijuat kishit kronik më të pasur e tjerë. Si mas mendimin tim, nuk erdi si rezultati i high pressit Partizanit, sepse ju nuk i dhatë mundësim pjesë parë. Si mas shënime dhe të mija, keni lujt më tepër loj direkte, jo të ndërtume nga poshtë, që ishte efikase dhe ajo,
Unë më tepër e kam ke disa vendosjet gabumet fillimit dhe edhe vendosja ke goli i Partizanit. Pra ne them që nga këto unë nisa për të bëhë këtë pytje. Po, e kuptova. Mendoj, mendoj që ke goli Partizanit, mendoj që ishe form tranzicioni, do më thënë, me thënë drejtën analizë e kishim parashiku në dryshe, sepse unë gjdo letarve i kam kërku që më meni që ato nisen në tranzicion, duhet bëjnë faul. Kjo nuk ndolli. Kështu që edhe morëm një gol që mendoj dhe prapë dhe i mund tishtë e jevitushëm. Mirë Tetova, happy birthday, faleminderit. Rovsh Gerda. Suksese në vijim. Kthehemi në studio, ishim me Edlir Tetovën. Natyrisht duhet premio për ditëlindjen e presidentit të klubit, po e premio për fitoren. Kjo është brenda batutës. Megjithatë, ndoshta do desha ta bëj pyetje, po e zauroj pak edhe Juli. A ka diçka më shumë kjo skuadër nga rivalët e tjerë në Final Four? Dhe çfarë ka? Gesi për shumë evidente, Gesi hodhi poshtë për dominimin, nuk ishte. Patjetër, po sepse edhe Gesi ka pritshmëritë e tij kur ti vin në formën e dur edhe me Meti. Kur ti vin të tër, po. Edhe Mba, dhe Skuka, dhe Adroj, apo dhe të tjera që ka atje. Mendoj që vërteta në Final Four, në gjykimin tim, nuk do jenë këto gabimet e sot. Sepse përqendrimi deri maksimal, pavarësisht se sot ishte i provë realisht generale, por të dy tre njerëz kanë qenë të kondicionuar sot. Për mua, jo, ishin dhe në presionin e mini objektivave. Po, me themi e Gnatia është 6 pikë, është më komode tani në terin përfundim. Dakord, jam shumë dakord. Po, kush e mban në fillimin e lojës, të dyja skuadrat, shumë nervoze, nuk mendoni fare të ndërtoni, po vetëm nisëshin direkt me nisit e shpet, apo me topat e gjatë, që rezultoj në 2-3 momente u reziku e Gnatia, për një jo rakordim duhur të treshës tyre, dhe nga kraut tjetër, Partizani pësoj golet. Pra, janë evidente gabimet sot të kjo ndeshje dhe nervozizmi soli që më shumë të gabon të pastaj Partizani se sa e Gnatia. Se ne nuk e dim historinë se si do zhvillohet. Por pastaj në dinamikë dhe në historinë e ndeshjes, Partizani u mundua të luftonte, shi ndroj brënda kse ndeshje, në këtë ndeshje ka bërë tre vendosje, dhe u mundua të jepte gjithë shka edhe aji për edhe lojtarët, por gjithmonë jo me qartësinë dhe me kërkesën e duhur të Karshishej. Karshishej, duke mbetur tek njëti nga sfinës, ka diçka më shumë, çfarë ka? Unë duket që nuk ma more parasysh avantajin e parë që them mënyrë absolute është ndryshimi më i madh, shikon ndryshimi sot. Po. Dy skuadrat që pretendojnë për kampion. Egnatia nuk e ka problem se sot mungojshin 3-4 lojtarë titullar. As Pajiu, as Gjemali, as Lepys për para sajt, nuk ka problem se të ndrohet skema. Ka dy skuadre, do të thuash. Lojtarët që futën nuk bëjnë dyshim me lojtarët e formacionit, po imponjë njësojnë dhe kjo është ndryshimi më i madh nga gjithë. Futet Keko se nuk lun Hadroj dhe Partizani gabon mos eksperiencën e këti lojtari. Futet Keko për të kap formacionin, nuk i përgjigjet formacionin dhe ta tha dhe trajneri që goli që krosi Asisi i Ndrecës është punu gjithë javës që ajtë pengohet nga Keko dhe Keko është 100 metra larkë. Zekolli. Atëre... A, dhe Keko dhe Zekolli, qifti. Ishte i Kekos pasaj krosi atit. Kështu që to janë ndryshimet e kundështarit direkt, po them, nuk po them dhe për skuadrat e tjera. Kjo është diferenca më e madhe. Që vjen puna e mirë presidentit, në bashkëpunim me stafin teknik, Demrozi, stafi teknik, Tetova, Qudheq, u bën në dy vite ndërhyjnë dhe në janar dhe janë suksesshëm në gjithë lojtarët që afrojnë, në kundërshtim me gjithë kundërshtarët e tjerë që e kanë pas të vështirë këtë gjë. Kjo bën diferencën. Shkojmë në Rogozhin prapë me Julin. Po Juli, ecim. Po Gert, jam këtu me kapitenin Malota, urime për këtë fitore të rëndësishme, përballë një rivali direkt si skuadra e Partizanit. Sa e rëndësishme ishte kjo sfidë për ju sot? Po, normalisht në këtë pikë që është kampionati, ishte një fitore shumë rëndësishme, mos me thënë më rëndësishme për ne gjatë për këtë kampionat, pasi në këtë pikë që është kampionati në lam mbrapa Partizanin, dhe gjithashtu i shkëputëm edhe Vllaznis me 6 pikë. Që mendoj që ishte fitore shumë rëndësishme. Sa të vështirë e kishit për të organizuar skuadrën edhe me ndryshimet edhe që u bënë në mbrojtja?
Po, normalisht, duke parë që ne kishim shumë mungesa dhe sot luajtëm një skem të re që nuk është se kemi edhe praktikuar shumë që, me Tren Brava, me Aleksin dhe me Fangen në treshën e qendër mbrojtjes, që përsër Starova e di mirë që ato janë njërës mesëshorë dhe tjeshtë mbrojtës i djathë, por mendoj që deri diku shkoj çdo gjë mirë, se tani gabime normalisht që ka, por e përgjithsa mendoj që ishte e mirë. Po, Starova, ke drejt në replikës me që të përmëndemri, po. Se kam nga, po e kam nga, përvetoj nga rasu që të flasë miku tim, ishtë letari tim, edhe pikrish, po këtu ku e filloj Malota. Kjo është arsye vetme pse gabuat në fillim të lojës në vendosje, por edhe ke goli i Partizanit. Tani, te goli Partizanit do thoja që erdi nga një gabim në qendrën mes fushës, në kapin në tranzicion, edhe realisht nuk e kam parë, duhet ta shoh edhe një herë që ta kuptoj më mirë, se me sa më mend, unë nga që isha lojtari i fundit isha në mes të dy lojtarëve të Partizanit, një në krahun e majtë dhe një në djathin, por mendoj që është edhe merit e kundërshtarit. E dyta urime për blindimin e vendit parë, se keni merituar gjithkohëse suksesin Final Four. Malota, për ta mbyllur koha na shtrëngon, është kjo skuadër që bën diferencën me të tjerat në superiore? Jo nga klasifikimi. Mendoj që deri në këtë pikë ne kemi treguar këtë gjë. Tani normalisht çdo ekip ka ato oscilacionet e veta nga mungesat, nga dëmtimet. Por mendoj që ne, domethënë deri në këtë pikë kemi merituar dhe besoj që këtë kampionat ne e meritojmë plotësisht vendin e parë dhe mendoj që gjitha ekipet ne i kemi dominuar deri diku. Mirë, faleminderit. Urime për sot, suksese në vijim. Nuk di nëse do kemi komunikim tjetër, koha na shtrëngon sepse për pak do të lidhemi me Erol Benjan në orën 18 me Gent Alinani në sfida e fundit e kësaj jave. Dinamo Erzeni, do të pamjet që vin nga Erol Benja, dje fitoi Tirana në frymën e fundit, i takon Dinamo sot bëjt një të një për momentin me përplasje direkte Tirana ka zbitur, Dinamo në pojan me pik të plota, ka mundësin sot Dinamo për balë Erzenit, po Erzeni do të bëj kampionatin e vetë. Nuk di nëse, nuk besoj të kemi shohim pak klasifikimin. Nëse do të kemi lidhje tjetër me Rogozhinën, do ta ezaurojmë shumë shpejt, në të kundër do të lidhemi me Rëllbenjan. Ignatia, 57 pik pas përfundimit e të kësaj jave, Vllaznia 51 pik, Partizani 48, Tirana 43. Ka një lloj kristalizimi, le të themi, 6 pik në 5 javë të mbetura, le t'i quaj me një projeksion logjik shumë. Zëvendëson vendin Korça me Tiranën. Zëvendëson vendin Korça me Tiranën, thot Starova në këtë projekt. I bëhet më malore Skënderbeut, që nga largimi një nga lojtarëve më të mirë në vijën e sulmit, që ushqit sigurisht për merit klubit, edhe duket një moment, disa lojtarë titullar, qoftë edhe mungesa e Rashisës, e kanë bërë që tronditet pak kjo skuadër, që ka qenë, le të themi, zbulimi këtij kampionatit. Ka prap garë për vendin e dytë, sepse është vetëm 3 pikë. Gara e Skënderbeut është për të pa edhe poshtë, jo vetëm lart. Ka ndryshu pak situatet ashti, meshtet janë vështira, edhe poshtohet më tepër kuriozitetit ashti i luftës Tirana-Dinamo për vendin e katërt. Dhe ka dhe garë për vendin e dytë, për irzvërtetës. Po. Sepse janë vetëm tre. Po, më e rëndësishme. Jo, vendi dytë ka rëndësi. Ka rëndësi për. Më e rëndësishme për ne që jemi nga jashtë është kush do futet në Final Four. Pastaj se kush do dyta e treta për ne nuk na intereson. Jo, dakord, po i referohem bonusit gjithmonë sepse nuk di jueni trajner, ne vilish trajner aktiv, ti ke qenë trajner. Do themi me dy rezultate është tjetër histori në një kohë që të paktën sipas rregullores edhe të konfirmuar, po flisim pak më përpara me Nevilin që buri pak shamat me pytjen, me gjithat si pas konfirmimit edhe si pas regulores, në përfundim të 36 jave të kampionatit, do të zerohen të gjitha kartonat për 4 finalistët e Final Fourit, cilët do të hynë pa kartona dhe me 0 kartona, pavarësisht se mund të kenë që ngarkuar, nuk ka asnjë të kualifikuar dhe asnjë të përveç dëmtimeve, apo të një rasti të rënd disiplinor që kjo bën për jashtim. Kartonat nuk do të llogariten, zerohen gjitha në përfundim të 36 javëve. Mirë, ne jemi futur në zonën e ndeshjes Dinamo Erzeni, që gjithsesi ka edhe kjo. Ka shumë pikpyetje brenda. Po patjetër. Pikpyetja në aspektin e rezultatit dhe asaj. Do ketë historinë e saj, jo, por pikpyetja se për të ne të keq. Jo, do ketë historinë e saj, unë e kuptova. Dhe bëhet fjalë për një diferencë 6 apo 7 pikë është Erzenit. Por,
Era Albini, Erzeni ka... Ka bërë paraqitjet mira, ka fituar me Partizanin Mosgaboj, ka barazuar me Tiranën. Dhe... Pritën, për mua pritën të tëreja rezultatet. Normal që në letër, Dinamo pretendon për Final Four. Por është ndeshje për të parë dhe... Ndoshta është finalja e radhës për Erzenin, siç edhe Dinamo ka një ndeshje për të rikuperuar diçka, për të ruajtur vendin e katërt. Dinamo ka një patjetër. Një duguri e javës së fundit është që duke filluar nga fundi, kjo ju Gerdit i përdor fjalën e çmendur, ne themi shumë e luftuam. Po vazhdoj të them. Unë do të vazhdoj të them e çmendur, por kampionati i çmendur, po e përmend. Jo, do korrigjojmë pak, do themi tërbuar. Vjen për faktin, dhe për meritën që ka një rritje cilësore, duke fillu nga kuksi i vendit fundit, i Laçit me rezultatet mira, i Teutës me rezultatet mirë, apo jo, edhe i Erzenit, dhe kjo e bën, dhe me thonë, që ne e timi gjithë kurioz se si do dali takimi, nuk mund të parashikojmë dot, sepse niveli i skuadrave... Deri sa mundi, Egnati, një afër para Erzenit, atëherë, ka të gjithë drejtën e botës, thotë, unë do fitoj edhe me Dinamo, dhe do luftoj deri në fund për play-outin, ose për... Edhe ne që analizojmë, themi që aty janë skuadrat, aty është niveli dhe kur aty është niveli, aty edhe rezultati bëhet akoma më i vështirë për të parashikuar. Okej, okay. Nuk di nëse e kemi Gentin. Nëse nuk e kemi, bëjmë një vrull të shpejt, prej që nuk e kemi do ta kemi në përfundim të sfidës. Natyrisht do të shohim, nëse Toni lutemi përcjellim pak më vjollat e ndeshjes në Gnatia Partizani, por me shumë shpejtësi, sepse më pas shkojmë direkt te Genti dhe formacionet probabël, ku ashtë rëngon orën 18 është kick-offi kësaj sfide Dinamo Erzeni, po nëse kemi përcjelli më njerë, sepse ka patur histori kjo ndeshje, histori cilat, okej, mund kishin vijuar, ky është momenti që është shënuar goli, këtu është shënuar goli i dytë, le të themi i Egnatias, po që ka ardhur si redhoj e kësaj përplasje, më tej aksioni ka vazhduar, derisa ka marrë inkursionin formacioni Egnatias në shënimin e golit. Ky është... Nuk është ky aksion. Ky është aksioni. Krosohet, grushton Sheri, pas të e mërtovi Fernando. Po pra, ky është vazhdimi, këtu vazhdojnë aksioni, do me thënë, këtu krosohet, pra ky është, por për para krosimit është ky momenti këtu, që është pretenduar nga Partizani, pra që duhet kishtë ndalur loja e që këtu, në këtë përplasje, nëse kemi të bëjnë. Prej që nuk e kemi, po jemi në gjithmonë në... Loja s'ka si ndalon, sepse topin zotrime ka Bicuka. Qushë është korekte. Êshtë korekte. Ok, vazhdojmë, rast tjetër, Toni të lutem, kalujem në një moment tjetër. Kalujem avantajin. Me prej që do t'i shofim, ky është momenti që është pretenduar për penalti nga ana e Partizanit, është në vinë, fakt, është në vinë, këtu është pretenduar për penalti, është qekuar një silent check nga varim, me ndojun, por dhe është vazhduar loja për Laverallën që ka qenë afer, nuk ka asnjë akordim, le të themi as goditje dënimi, as penalti, as simulim etj., por në silent check loja ka vazhduar. Me prej që do të kemi një mendim më teknik, po kjo nuk do të thotë që janë po kaq vigjilent në aspektin teknik edhe miq që kam në studio. Shkojmë në një rast tjetër. Mbetemi gjithmonë tek Egnatia Partizani, ka përfunduar 2-1. Shkojmë në një moment tjetër. Jo. Ecim, jemi gjithmonë këtu, kemi të bëjmë me ndoshta. Ky është fillimi i lojës. Jo, kjo është pjesa e dytë. Jo, pjesa e dytë që ka një. Atëre ky shohim në një rast tjetër që pretendohet nga sota për një shtyrje në zonë. Shohim sota ka mbajtur dorën për gjatë gjithkohës në aspektin e tërheqjes fanellës, madje edhe mbrapa gjatë transmetimit. Ky është edhe këtu alla nuk ka le të themi, nuk e ka gjykuar për një rast të mundshëm për 11 metrësh, përfshirë edhe çekimin në sistemin VAR. Natyrisht do të shkojmë shumë shpejt sepse koha na shtrëngon, do të kemi mundësi edhe pas Dinamo Erzeni me prekjen, po edhe në mbrëmje në skaner ti shohim. Ky është momenti që është pretenduar fort për 11 metrësh nga ana e Partizanit për një goditje të Skukës në këmbë. Ky ka qenë edhe rasti. Me sa e shohim, këto janë pamjet që serviren, paktën pamjet bio nga regjia qendrore që janë përcjell edhe gjatë ndeshjes dhe që natyrisht nuk ka pasur si nuk është thirrur arbitri për ta rishikuar si rast për 11 metrësh. Kjo është punë e varit. Kjo është punë e varit, ne e dimë, vari duhet ta ketë shikuar me një duhet ta ketë shikuar megjithatë, ky është momenti Neville. Për mua ka kontakt. Godet këmba djaft nga mrapa Skukën. Nuk ka kontakti fizik për unë, nuk është penalti, por goditja
Se topi nuk del jashtë. Dhe minimalisht duhet ta merrte vendimin në VAR. Kjo është penalti. Penalti. Kjo është penalti. Ka kontakt. Na i pastroj, si se pas ka pa VAR-i këtë. Po e shofin e qartë ashi. Kjo është penalti, si pas Tarovës dhe në vilit natyrisht do marim dhe vendimin e pregjës, që është një mjeshtërm vete në shikimin teknik të rasteve, por VAR-i nuk ka ndëlyrë. Nëse kemi moment tjetër, me vrap do të shkojmë pastaj në Erlbenia, e mbetemi gjithmonë këtu, kjo është momenti Skukës, kjo është edhe pretendohet nga Ignatia për një prekje topit me dorë këtu. Nuk e di si interpretohet ky rast, jemi sinqertë. Dorën tok do vendosë kur ti shtrihesh. Tu pretendohet nga Ignatia për një prekje topit me dorë, madje ka qenë një grup lojtarësh. Mund të interpretohet edhe penalti kjo. Ai top shkon rrjet. Nuk i jap dot interpretim, ato e din vetëm arbitrat. Këtu është ky është rasti dhe momenti i anullimit golit të Partizanit, golit Ignatias, golit të tretë, pra shohim edhe le të themi anullimin e golit të Partizanit, të Ignatias i treti ky, i cili më pas nga sistemi VAR është anulluar, pastaj ky ka qenë momenti, pra i dhe është konsideruar ky si një faul te portieri. Paktën arbitri ka çekuar sistemin VAR, ë? Ajo është logjika. Ok, mirë, që të mos marim shumë minuta, natyrisht do t'i shofim më me nga dalësi dhe më me qetësi, jo vetëm për fundim të ndeshjes Dinamo Erzeni, shoqëruar dhe me ato që mund të prodhojë EOSFIT, por edhe në mbrëmje në emisionin Skaner, në lupën teknike të Bujar Pregjës, shkojmë në Erlbenia me Gent Alinanin, Gent, atëre, në mënyrë që t'jap kohën, e kemi Gentin gati, Gent ecim. Përshëndetje Gert, përshëndetje dhe përftuarit studio, për të mos cilë dhe njerë se sa rëndësishme është kjo ndeshje për të kaluar me njerë deformacione duke qenë se koha po kalon, gjithçka është gati këtu në Erlbenia, Dinamo që do të kërkoj pa tjetër të përgjigjet për Tiranën, sepse duket se kur garën për Final Four do të ketë me Bardhe Blu deri në fundin e sezonit, ndërkohë që Erzeni kërkon të vazhdoj rezultatet pozitive pas asaj fitore në javën e fundit dhe merr akoma më shumë rëndësi duke qenë se rivalet direkt të Shijakasve si Laçi dhe Teuta morën pikët maksimale në këtë javë, kështu që menjëherë pa humbur kohë me formacionet tek Dinamo, dy rikthime, Gudjabi dhe Zabërgja që kanë shlyer pezullimin e kartonëve të verdhë, por mungon kapiteni Rustem Hoxha edhe ai për shkak kartonëve, ndërkohë që lajmi pozitiv është Luis Kaçori i kthyer në bankin dhe mund të marrë minuta gjatë vazhdimësisë. Luan me Salin, por Markun Djathas, Lora në të majtë, ndërkohë që smaçi Gudjabi përpara mbrojtjes, ndërkohë që treshja Zabërgja, Denison dhe Qefalia do të mbështesin sulmuesin Tahiri. Lorenzo Villa është në stol për zgjedhje teknike të trajnerit Dritan Mehmeti, ndërkohë që sa i përket Erzeni do të luaj Hasan Bellin, Port, nga Djatha Maliqi në të majtë Peposhi, Atanda dhe Sadiki në qendër të mbrojtjes, përpara tyre do të luaj Mëllugja, ndërkohë që pak më të spostuar përpara në mesfush Alba dhe Migone, Zeka dhe Mihana nga krahët në mbështetje të sulmuesit Blažević. Mirë Gent, faleminderit. Bashkë takohemi në përfundim të sfidës. Shohim një informacione sapo i përcolli dhe Gent Alinani që do të jetë në komentin e kësaj ndeshje në përmbylljet e javës së 31 në Bisedë Superiore. Dinamo si luan sot, natyrisht ka çorin stol pas dëmtimit, hedh informacione Dinamos me Salin, Port, Loran e Marku nga krahët, Beira që janë ku në qendër, Smaçi, Gudjabi para mbrojtjes, Denison, Qefalia, Zabërgja mbështesin Tahirin. Nevil. Sakrifikohet Vila besoi. Për një formë të mirë që po kalon Qefalia, sepse jemi mësuar që ky është formacioni tipi i Dinamos, ka krijuar një dyshë Smaçi me Gudjabin para mbrojtjes. Mungon Rustem Hoxha, zëvendësohet kokë me Jankun edhe Kaçori që mungon për arsye dëmtimi. Ka një ndeshje delikate Dinamo. Jemi sinqert, nuk do di as vetë se si do ta, domethënë, duhet ta sulmoj Erzenin apo jo, për luftuar fort për vendin e katërt. Por gjithashtu, do ta ketë shumë vështirë nëse sulmon dhe le hapësira prapa, për faktin e thjeshtë se ka cilësi edhe Erzeni me Zekën edhe me Mihanën me shpejtësinë e tyre. Besoj që Dinamo duhet ta sulmojë Erzenin sot, për vetë investimet edhe objektivat që ajo ka. Starova, Dinamo që duhet bëj pak acori, natyrisht luan me Tahirin si pyke vetme. Si nga njerë këto skemat që dalin këtu edhe na që orientojnë nuk dalin të amam, se nuk e besoj që kjo Denison do të pozicionohet, për theje me dëtyrat ku shef skemë. Ku shef këtë skemë 4-2-3-1, unë nuk besoj se Denison e kjep më të mirë në vetë në atë pozicion, është i litarë që është, le themi, letaj më i rëndësishëm i Dinamos,
që do një diapazon veprimit lirë, që bën lidhje në sulmit, është lejtar që depërton, është nga më cilësorët. Me gjithë dhe vlen për të parë, Dinamo ka lutë dhe me Qefalin, me Gudjapin, ka lutë dhe me Qefalin, me tjetër, për ka hy konkurenca me Smaqin aty, dhe vlen për të parë. Të shti, normalisht kjo skuadër ka përball një skuadër që dhe ajo është shumë e mirë në zotrim Topi, dhe ka lojtarë interesante dhe ato kanë korrigju mënyrën pas atyre ndeshjeve të mira, dhe themi 2-3 fazave të para, dhe me kanë fillu që të përmirsohen nga janarje deri më sot, që e fillun keq, për ndryshime që e kemi përmend dhe këtu, jo ndryshimi trajnerëve, jo një çorientim ke lojtarë titullar që kanë luajtur në fazë parë, në fazë dytë dhe pastaj tash duket sikur janë stabilizuar dhe moralin e kanë, por kanë dhe një objektiv final të përcaktuar. E kanë më të përcaktuar se Dinamo sepse i duhet se s'bën që të fitojë. E kanë me detyrim fitoren. Do thoni ju që edhe Dinamo se duhet kalojë Tiranën, po tash Tirana ka marrë neshën e vet, janë baraz me pikë. Duhet të jetë kujdesshme, varet pastaj si do shkojë, por njëkohësisht do të shohim edhe masterse ose gjatë neshës. Se si do jem vlerë dhe dy ekipe. Shofim formacionin e Erzenit, sot në këtë përballje me Dinamon, Dinamo që është aty në oborin e Final Fourit, po që Tirana është me pikë të barabartë, Asan Bellin Port, Peposhi e Maliqi nga Krahët, Sadiki ata ndan qendër Mlluja para mbrojtjes Migone, Kahrimanovic me sfush, Miana e Zeka nga Krahët, mbështesin Blazevic. Nevil. Po, është konfiguruar, sidomos në javën e fundit me rikthimin e Delalisit. Domethënë ka një formë skuadra sepse më përpara lëvizin shumë emrat. Mlluja është një nga ardhet e janarit bashkë me Blazevicin. Dhe me formën e mirë që po kalon Amiri, por edhe Zeka me cilësitë që ka bashkë me anën e krahut tjetër, është një skuadër për mua shumë simpatike dhe duhet të jetë çdo që luan kundër tyre duhet të jenë shumë kujdesshëm. Sepse kanë edhe një element tjetër. Në momentin që bën entuziast si ekip, më kujtojnë edhe fillimin e sezonit kaluar, kur ishin realisht që bënin performanca shumë të mirë. Nuk di, gjendja e Albës është një nga mesfushore që ata kanë bajt pjesë shumë madhe, por ndoshta ka konkurencë tani për tre vendet që janë atje. Atje, Starova, Erzeni. Është një skuadër që luan mirë në dy fazat e lojës. Sigurisht që nga portieri Asan Belli që ka bërë shumë mirë, është një pike fort e skuadrës, ka dy lojtarë dhe sidomos edhe ardhja në forme e këtij Sadikit, që ka pas disi atanda në një lloj luatje, por konsiderohet një dyshe qendre me eksperiencë. Kemi dy lojtarë krahu Peposhi dhe Maliqi që marrin pjesë si në fazë defensive, po ndihmojnë shumë sulmin. Mlluja është një lojtar tipik, vjen nga Egnatia, mos harrojmë, që është një specialist aty vendit aty. I janë lojtar cilësor Migone dhe Karimanovic apo jo. Miana vazhdon të bëj mirë, ka një rendiment nga fillimi i kampionatit dhe deri më sot që rendimenti i tij është i garantuar. Zeka po ka ditën, është siç ke u mësuam edhe një javë më parë me atë Eurogol, është një lojtar që ka klasë. Edhe varet loja dhe Blazevicit. Kështu që kjo rrit edhe kuriozitetin e këtij takimi fantastik. Mirë, për ta parë, pas pak, nga Air Albania, me sfidën e fundit për këtë javë në Abisnet Superiore, Dinamo Erzeni, në komentin e Genta Linanit, me Starovën dhe në Vildeden, do të ndajemi përkohësisht sot tani, ndakohemi në mbrëmje në emisionin Skaner, unë do të rikthehem me të ftuar të tjerë pas kësaj sfide, për analizën dhe intervistat pas në shqizmë.